Çështjet e luftës hibride, dezinformimi, keqinformimi, kampanje të ndryshme që Serbia tani më është duke plasuar një platformë të cilën ka përdorur Rusia në Ukrainë, padyshim që është të jetë shqetësuese sepse institucionet e Republikës Kosovës do duhet që të updatojnë pikërisht kërcënimet e reja që vijnë në ambientin e sigurisë. Prandaj lufta hibride në terminologji mund të jetë shumë e re, por metodologjia e luftës hibride është njohur edhe si luftë speciale që ishte zhvilluar që nga 99 në drejtim të Republikës së Kosovës, pra përmes formave të ndryshme, përmes operacioneve psikologjike, përmes goditjeve të formave dhe strukturave të caktuara shtetërore, siç është rasti ne kemi patur një investim të institucioneve të Republikës së Kosovës e përket bllokimit të 6 programeve të Serbisë, pra çështja e devalvimit të luftës së ushtrisë shqiptare Kosovës, çështja si Kosova është vend prodhuesi i terrorizmit, ndryshimi i narrativës për të intervenuar në Republikën e Kosovës, aktivizimi i strukturave të saj dhe tentativa për të krijuar rrjet të spionazhi në Republikën e Kosovës, qoftë në nivelin lokal apo aty ndërkombëtar. Pra, kjo dëshmon faktin që gjitha këto elemente përbëjnë pjesë përbërëse asaj luftës hibride, që në formën më eklatante është çështja e dezinformimit, të cilët bëhen të qëllimshme përmes platformave të caktuara, përmes mos verifikimit të informacioneve relevante nga mekanizma të cilët janë garantuar që informacionet do duhet të jenë faktike, pra mediat serioze, njëkohësisht edhe institucionet e Republikës së Kosovës nuk kanë patur një vizion të qartë se si do duhet të qasen pikërisht dezinformimit, të cilat është një nga elementet kyçe të luftës hibride në Republikën e Kosovës.